Bismillahirrahmanirrahim. Falendrimit i takojnë Allahut, Zotit të botrave, që na mundsoi të arrijm fillimin e Ramazanit. Muaj i bekuar i Ramazanit është një thesar për botën shpirtërore dhe një favor i jashtëzakonshëm që Zoti na ka dhuruar për ta adhuruar atë. E nëpërmjet kësaj, i gjithë përfitimi është për ne. Në Kur'anin famullart dhe në hadithet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Ramazani përshkruhet si një prej mirësive më të mëdha pas namazit, që Zoti na ka dhënë. Rrezatimi i vlerave të këtij muaji të bekuar përfshin disa aspekte të jetës sonë. Ramazani është pastrim shpirtëror në radh të parë. Zoti Gjeleshanuhu thot në Kur'an, o ju që besuat, agjërimi është bërë obligim, sikur se ishte obligim edhe i atyre që ishin para jush, kështu që të bëheni të devotshëm. Ajeti në fjalë tregon qartë se agjërimi më tënd të formojë një personalitet të kompletuar besimtarin, që do ta pastrojë zemrën e tij nga të ligat. E po ashtu edhe me vepra do të jetë zbatues i denj i urdhrave të Zotit Gjeleshanuhu. Profeti Muhammed a.s. ka thënë, kush nuk largohet nga fjalët e liga dhe punët e ndyra, Zoti nuk ka nevojë që ai person ta lërë ushqimin dhe pijen të agjëroj. Ky hadith na qartëson thelbin e agjërimit, pra agjërimi nuk është dietë, është adhurim, bindje ndaj urdhrit të Zotit. Është e kuptueshme se çdo gjë që na kërkon Zoti është në shërbimin ton dhe përfitimi është i gjithanshëm. Të nderuar besimtar, agjërimi nuk është vetëm ndalim nga i të ngrënit e të pirit, është largim nga fjalët e padobishme, është largim nga punët e padobishme, është largim nga shikimi i gjërave të padobishme e tjerë. Ramazani është muaji i Kuranit famullart, duhet të lidhemi fort me leximin e Kuranit në këtë muaj. Ramazani është muaji i solidaritetit mes njerëzve, është muaji i dhënjes së lëmoshës, është muaj i përkushtimit në familje, i përkujdesjes ndaj prindërve. Secili ka një mundësi të rikuperojë në këtë muaj lidhjet e shkëputura me njerëzit e afërm. Mos harrojmë, në këtë muaj të begat çdo vepër shpërblehet shumë fish nga Allahu Gjeleshanuhu. E lusim Zotin të na mundsojë që të dalim të falur në fund të këtij muaji dhe të nisim një jetë të re shpirtërore dhe morale. Amin.